Sa gjatë je këtu, qysh është gjendja këtu? Lirisht fol. Në Llapushnikut jam. Gjendja si qe para 11 moti. Kemi dalë prej shpijave. Gjendja shumë e vështirë. Ka ushqime? Ushqim nuk ka, barna nuk ka, ka shumë të smutë. Mit Essen was gibt's? Çka keni për me hangër tash? Çka po hanë njerëzit? Bukë e kryp. Apo ka bukë? Bukë e kryp, po bukë të zezë dhe disa hanë edhe krune. Po, po, po shumica. Po, vërtet. Po, të dobët. Fëmijë edhe të smutë. A ka të smurë, a ka dikush që... Ka të smurë. Fëmijë që shkaku i urisë, apo që ka... Urisë hala nuk ka vdekë kërkush e vërtet, vetëm se tu i falenderu solidaritetit në mes njerëzve këtu. Nuk ka vdekë asnjë vetëm. Jemi orë në kufi. Was glaubt ihr jetzt, wird Frieden oder was? A, çka besoni ju për shpejt a do të vi paqja? Po besoj se do të vi paqja së shpejti. Ju falenderu UÇK-së NATO-s. Po. Granator për të Në këtë lugë sa ka ndodhë që kanë ra viktima prej granatimit? Ha? Po, të realizuar edhe 20 lagu. Së shke që më? Kjo në së sërë të kjeshë. Ma diskan po. E, tregoj ti këtina dje që kanë që e E gjenë, e gjenë. Kann er sagen nochmal, oder? Ja, ich habe die schon gemacht. Er hat das gemacht. Die zuerst. Er geht wohl gekriegt.